إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Të gjitha falenderimet I takojnë Allahut Azza wa Jall. Atë falenderojmë, prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj se nuk meriton askush të adhurohet pos Allahut, I cili është një dhe nuk ka shok. Dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe I dërguar I Tij. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi profetin ton, mbi familjen e tij dhe mbi gjithë shokët e tij. Xhamatlit të nderuar, porosia e parë dhe e fundit e pejgamberëve është që t'i kemi Allahut frikë kudo që t'jemi. Kështu që kjo porosi duhet na përcjell gjithherë në jetën tonë, në veprimet tona, në fjalët tona, në sjelljet tona. Pas kësaj, sot një javë kemi folë rreth një pyetje ose rreth një dyshimi se ekzistimi së keqes ose të këqijat që ndodhin në këtë botë a janë dëshmi dhe provë se Allahu nuk ekziston? Nëse është një pretendim si shtojnë tjertë që ekziston një Zot, I cili është I drejtë, I cili është I dashur, I cili është I mëshirshëm, atëherë pse ndodh kjo padrejtësi në tokë? Pse ndodhin këto qija në tokë? Jemi mundu shkurt I përgjigjemi kësaj pyetje dhe këtij dyshimi me 3 urtësi. Që fillimisht që nuk vjen ndesh ndodhja të këqijave me ekzistimin e Allahut dhe se Allahu është ai që krijon çdo gjë. Dhe vullneti I Allahut është që të ndodhin edhe gjanat jo të mira në synin ton, dhe se gjitha këto nuk ndodhin jashtë vullnetit të Allahut, pra janë mbretëninë e Tij dhe ndodhin me vullnetin e Tij, po janë urtësi të shumta pse ndodhin të këqijat. Dhe kemi përmbledh, na kemi përmend 3, se padyshim që ka më shumë. Ato janë fillimisht se nëse nuk ekziston e keqja, nuk kuptohet e mira dhe vlera e saj. Edhe kemi marrë shembull për këtë. E dyta, rezultati të këqijave në mes njerëzve është liria e njerëzve. Vetë liria jonë që kemi, atëherë e shfrenojmë vetë veten ose nuk e kufizojmë, nuk e ndalim veten sa që e shkelim edhe lirinë e tjetrit ose I bojmë padrejtësi ose I bojmë zullum ose vjen deri te keq. Dhe e treta, nuk vlerësohen njerëzit nëse nuk ekziston e keqja, nuk mund të lavdrohet dikush për vepra të mira ose çortohet për të këqijat nëse ato nuk ekzistojnë. Dhe pas kësaj nuk mund edhe të shpërblehen njerëzit nëse ose ndëshkohen nëse nuk ekziston e keqja. Sido që tjetë, tema jonë sot, edhe pse hutbja po mundohem mos me u zgjënu shumë për faktin që mos me u marrë shumë kohë, se arsye se për ndryshe këto tema kanë nevojë për një shërim ndoshta edhe më të gjatë. Mirë po, do të flasim sot për një diçka që I paraprin kësaj. Pse kjo pyetje? Pse më u bë kjo pyetje pse ekziston e keqja? E për më tepër pse me ekzistu dyshimi? Pse bëhet kjo pyetje? Kjo pyetje bëhet vetëm atëherë kur njeriu nuk e ka kuptuar ose nuk ka koncept I drejt për jetën këtë botë dhe për vetë ekzistimin e tij në pse është këtë botë. Vetëm atëherë vjen kjo pyetje. Vetëm atëherë kjo pyetje të na kalon edhe në dyshim. Kur njeriu nuk ka një çështje drejt me kuptu pse ai ekziston, pse ka ardhur në këtë botë, çka është kuptimi I jetës në këtë botë, çka është roli I njeriu në këtë botë,
Dhe me pak fjalë, përgjigje për këte, Allahu na jep një ajet të shkurt, shumë ajete flasin për këta. Mirë për një ajet të shkurt, kur Allah subhanahu wa ta'ala thot, Efe hasibtum ennama khalaqnakum abatha, wa ennekum ilejna la turgjaun. A mos val me ndut, që na ju kemi kriju veç koti, kini janë këtë dunjo këtë, dhe se të na nuk keni me u kësy. Kjo është një pyetje nga ana Allah të zogjel. Allah për na pyet, jena me pyet Allahun, pse e keqa, pse kemi jo. Allah për na pyet neve, një pyetje që në vete ka përgjigje. A mos me ndut se ardha juve në këtë botë është këtë, kjo jetë këtë botë është këtë, apo edhe fundi kësa jetë në këtë botë është këtë, apo ka diçka tjetër, e të nas keni me u kësy po me nëni? Përgjigjen e kësoj pyetje, që po thëmë edhe në vete ka përgjigje, pra se këtë që jemi onë këtë botë, dhe jo që s'kemi më kësy të Zoti, pa Allahu ka ja përgjigje, na ka të regu, pse jemi në këtë botë, pse është kjo botë, cili është roli njeriut në këtë botë, dhe çka ma kësoj botë. Fillimisht, Allah Azza wa Jall e ka kriju njeriun në formën më të mirën. E ka kriju Ademin a.s. babën ton me durët e vetan. Sallatën Kur'an. E ka kriju Ademin a.s. dhe krijesat më të ndershme si me lajket, i ka ardhru me i ba sejde, që çfarë nderi ka ba babës ton. E ka kriju Ademin a.s. ja ka dhonë intelektin që kjo është me bo me dalu njeriu nga gjitha krijesat tjera. Dhe çka është më e rëndësishmja mas intelektit dhe mendjes, e ka udhëzu çka është e mirë dhe çka është e keq. Gjithçka që ka kriju Allah Azza wa Jall këtë botë, e ka kriju për njeriun. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Ai është i cili për juve ka kriju gjithçka që ka në tokë. Ti, se cili prej juve, Allahu ju ka përzgjedh. Para mendoni veç rrugtimin e parë në këtë botë që e bën njeriu. Kur kalon si qelis prej babës deri te nona, me miliona qeliza kalojnë, ty të ka zgjedh Allahu në mesin e gjitha qelizave tjera. Ty. Je krijese përzgjedhur nga Allahu Azza wa Jall. Të ka pru Allahu këtë botë këtë? Ja. Cili është atëherë qëllimi që janë këtë botë? Allahu në dy forma shprehet kjo ardha njërë në këtë botë. Sot Allah Azza wa Jall, wa ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun. Si kam kriju njerëz as gjinët për tjetër vetëm të madhurojnë. Të ka zgjedh Allahu dhe të ka nderu që me konë rob i tij, që me adhuru Allahun subhanahu wa ta'ala. Në formën tjetër që shprehet kjo? Allah ka thonë, huwa alladhi khalaqa al-mauta wal-haya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allahu e krijoi vdekjen dhe jetën që ju sprovoj se cili jeni më vepërmirë. Ç'ka është kuptimi i adhurimit? Ha? Nuk ka kriju Allahu me detyru ty në adhurim. Se adhurimi, që shkuptohet vllazni adhurimi? Adhurimi o dy lloje. Adhurim për ulja, bindje. Mirë po kemi o vllazni bindje të detyrume, që s'ki qare pa u bind, s'ki qare pa u dorëzu. Dhe kemi bindje që është e vullnetshme. Ki zgjidhja, me dorë të bën, me dorë se bën. Që kjo e para, për ullje dhe bindje detyrueshme, nëse nuk është në kuptimin e absolutetit, gjithçka i nënshtrohet Allahut Azza wa Jall dhe kjo tregon për madhërinë e Allahut. Mirë po në këtë dunjë kem plot të fuqishëm njerëz të fortë që tjerë do të më dorëzu, do të më nënshtru. Mirë po kjo është bindje e detyrueme. Përderisa nëse është bindje e vullnetit, çka është shoqëron çat bindje? E shoqëron dashuria, e bën me dashni.
Kjo që është e detyrume, nështë ajo që e dënë ati që një nëshrët, po nështë edhe urren, s'kiqare e urren, se bën me dashni. Allah, këtë bindje, këtë adhurim nuk e do pej neve. Pej neve dënë adhurimin i cili bëhet me vullnet, ku njeri mundet me adhuru, edhe mundet mos me adhuru, e zjedh njeri unë. E adhuron Allahun, me vullnet, me dëshirë, me dashuni, dhe që të dënë Allah Azza wa Jall. Që të pëlqen Allah Azza wa Jall. Dhe vetëm që të pranën Allah Azza wa Jall. Për që ata djetarët, kër e përkufizojnë adhurimin, thojnë është bindje ndaj Allahut me përullje dhe dashuri. Nëse se bën adhurimin, nuk i nështrojt Allahut me dashuri dhe prej dashuri se ki për Allahun, nuk pranohet ai adhurim. Kuptimi tjetër i adhurimit nuk është, kem njerëz atë që thojnë kam zemrën e bardhë, kur e kthyer punë të luk, qof me njerëz, qof me Allahun. S'po flasëm për ata. Kem në ekstrem që ka kuptu adhurimin mu fal, me ngjinu, me jap zeqat, kur i kthyer raportet me njerëzit zullumçar, i pa drejt, i hin hakati, i ban dëm ati, nuk e respekton kërkën, nuk babën se nxë, ata. Kjo është adhurimi? Këtë e dënë Allah, për këtë ka kriju Allah Azza. Ekstrem. Në ekstrem tjetër atje, menon që është i mirë, pse se kujna dëm si bëj, kujt këtë si bën, kur Allah të sejtë si bën. Kur një dit nuk e agjeron. Ekstrem kënej, kur Allahu ty të ka kriju, qëfar adhurimi me bo? Me ju dërzu Allahu të vullnetarisht, në krejt aspektet të jetës, qoftë marrëdhëniet me Allahun, qoftë marrëdhëniet me njerëzit duke u nis prej marrëdhënieve intime, deri te marrëdhëniet ndërkombëtare atje. Krejt këtu janë ibadet. Përmendi këtë, këtë bjashtë shkurt, s'po kemë qarën ashtë ta pak po zënu në disa pika, qëka të të pejgamberi alayhis salam, sa të kontaktin burri që ka me gruan e tij është sadaka. Është sadak. Thë një Rasulullah, njeri ka kontakt me gruan e tij, po e shfryn epshin e tij. Pejgamberi sa, po sikur këtë e ke shfry epshin e tij në haram, a kish me konë me katë dhe gjuna? A kish me konë mos bindje ndaj Allahut? Gjithsesi, atëherë, kjo por është sadaka, dhe është adhurim. Dhe kjo është kuptimi i adhurimit edhe i shkafit, i sprovës. Kush perun derin e ti, Allah kalon derë qelë martesën, edhe kush nuk perun. Pastaj marrëdhënien familje, në rrethin e gjonë, po thëmë, derin marrëdhëniet ndërkombëtare atje. A jeni njeri që kur e je përfaqësues i një shteti, një ymeti, a je të lujtë rolin si duhet dhe me ta po hajrin dikush që mas teje, apo e këqyr vetëm interesin tanë dhe i ban dëm një popullit të tonë? Ajo është përgjithësi e madhe. Ajo është sprovë e madhe. Këtë dunjo kemi orë me adhuru Allahun, dhe Allahun ateston jo vetëm para vdekje, po çdo moment edhe çdo çast duhet robi me kuptu se jenë provimin Allahut dhe Allahu është të vlerësuar çdo moment. Dhe Allah Azza wa Jall është të vlerësuar në gjitha raportet mes teje dhe atinej dhe mes teje dhe krijesave. Kur kështu drejt e kupton njeriu pse ka ardhur këtë botë, e kupton që ka ardhur dhe është i lira, e kemi përmend sot njove lirinë e njerit. Çka me bo? A me besu, a mos me besu? A me bo vepra të mira të këqija? A me koni kujdesshëm, a me bo krimi atje? A me moj drejtësia, me bo zullum? A me po sjellje të mira, a sjellje negative dhe të këqija? Çka? Ku je i lirë, besimtari e dim se çka duhet të bëj. Dhe e dim që është në një provim, është tu vlerësu në çdo moment. Bile, jo vetëm vlerësimin, jo vetëm që vlerësojmë në çdo moment, po Allahu na ka treguar edhe rezultatin në formë përgjithshme. Allah halo pa orë dite e vlerësimit, dite e llogarisë ku njëri e shet sakt ku është. Në këtë dunjë Allah i ka kallëzu njerëz e mirë që vlerësohen, ku
ku e vendi tyne, njerëz të këqij si vlerësohen, si ka paralajmëruar Allah për ta dhe ku do të jetë vendi tyne. Edhe në këtë halon këtë botë Allah na paralajmëron me vlerësimet e tij. Dhe na tregon se çysh ka bekon vlerësimet e tij. Na ka treguar çka është e mirë dhe keqe dhe na ka treguar se si do të vlerësohen zonat. Kur njëri e kupton këtë, atëherë nuk çuditet çka është foja atij fëmis që është lind prej zinaje, dohen burrë grua se s'janë të martuar hiç, edhe ai jetë në kontinjer. Atëherë kupton njerëzit çka është foja atij fëmis që lind me tmeta. S'po. Atëherë kupton njeriu pse ndodhin këqijat. S'po prej Allahut. Allah do të më provu a kimë kon me tmeta me ata a me ata nxënësa të cilët janë të mirë, a me ata që shkojnë në rrugë atje, ata që ecin në rrugës dhe ata në rrugën e ura në për vende të ndryshme të marr droga e të marr zona të tjera. E keqja ekziston, po është sprov për ty. Apo ju bindesh Allahut me dëshirë me ndjek rrugën e drejtë apo të keqen. Rrugën me ardh në xhami apo rrugën e mos ardhjes në xhami. Raportet mes Allahut dhe njerëzve në përgjithësi. Atëherë kupton njeriu pse është smundja. Atëherë kupton njeriu pse është varfënia. Atëherë kupton njeriu pse ndodhin luftrat. Atëherë kupton njeriu pse është zullumi. Allahu do më na provu, do më na tregu, me na testu. Atëherë kupton njeriu pse është pleshnia. Atëherë kupton njeriu pse është pleshnia. Dikujt pleshnia është e pa kuptim. Mirë, po kur e di njeri që Allah të sprovon me këto, me gjitha këto, dhe për besimtarin gjitha janë hajrë, se kreti shëndron dobin e tij, atëherë vlerëson edhe ai tani çdo gjafën si duhet dhe vepron merr vendim si duhet në çdo hap që e bën jetën e tij. Dhe në çdo situatë që është. Jo vetëm pyetja ose kjo pjesë e përgjigjes për atë pyetje në mësojmë se së shprehje s'ka vend për dyshim pse ekziston e keqja, po vllazni, në çdo fjalë është përgjigja e një krize të shumë njerëz. Cila është ajo krizë? Shumë njerëz e kanë një telashe se presin me vlerësu shoqënia. Dhe nëse një njeri nuk vlerësohet prej shoqënie, tregohet jo nashta i suksesum sa duhet në shkollë, nashta jo në fushë të punës, zanati, diçka njerëzit e nënçmojnë nashta ose nashta edhe për arsye të ndryshme dhe banale. Dhe njeri mundet me deviju. Edhe psikikisht. Se nuk e din që nuk është me rëndësi sa të vlerësoj njerëzit ose si të vlerësoj njerëzit, të ka vlerësu Allahu, të ka përzgjedh Allahu, të ka prun këtë botë, urtësit që të ka prun këtë botë, ta ka dhënë mendjen, ta ka tregu rrugën e drejtë, mos prit me të vlerësu njerëzit. Ti i vlerësun prej dikuj tjetër, fillimisht, parimisht, dhe je duke u vlerësun prej dikuj tjetër. Atje këshur që shpo del, para Allahut këshur që shpo del. Kështu që për këtë njerë nuk vjen pyetje kriza. Për ata besimi i drejtë është zgjedhje për çdo të keqe që mund ndodhë këtë dunjë. Për çdo të keqe. Kështu që këto fjalë jo që po i nini për herë të parë. Këto fjalë vazhdimisht thuhen në një formë ose tjetër. Mirë po, besimtari duhet jetë i mençur. Dhe pyetjet që munden me ardhë, ose dyshimet që dikush mund ja sjell, atëherë duhet jetë i gatshëm dhe i bindun. Jo, besimi nuk është i kom babe babgjush musliman edhe në musliman. Ja, besimi duhet jetë i ngritun mbi dije, mbi parime, mbi argumente, mbi prova. Bindje e cila nuk e lohat asgjë. Kjo është një përgjigje ose një përmbledhje e krejt udhëtimit njeriut në këtë botë dhe se vlerësimit në botën tjetër dhe shkurt po them edhe një herë me kuptu njerëzit se pse kanë në këtë botë dhe me kuptu që fundi nuk është me vdekjen,
Dhe fundi I gjithçkaje nuk është me kiametin edhe me shkatrimin e kësaj bote. Po ka edhe bota tjetër ekziston, nuk bëhet kjo pyetje pse e mira dhe e keqja. Po njerëzit dojnë ja përgjigje gjonave duke menduar se janë të rastësisht, ose duke menduar që me vdekje përfundon gjithçka. E çto te lashja. Çto skop kanë nuk gjon njëri përgjigje për shumë gjona. Po kur njeri e din që fundi I udhëtimit I tij nuk përfundon me vdekje, po është edhe bota tjetër ku te Allahu që më kthy dhe më dhon llogari për gjithçka, atëherë ekzistimi I botës tjetër I jap komplet kuptim kësaj jete, I jap domethënie kësaj jete, sikur që kemi thonë somotin në hutbet tona, durve, syve, konve tona, në barkun e nonës tonë, I jap kuptim dolan këtë dunja. Pa donë këtë dunja, s'kan kuptim këtu në barkun e nonës tonë. Çka ka kuptim barkun e nonës tonë? Kuptim ka një zor që lidhet me kthizën tonë, që si dalim këtë dunja putet. Kjo zora, di që ma kujtën, qa më kujtën dunjol me ahiretin? Ma kujtën parën, dunja lakun. Në dunja s'ka dinare dirhem. Po në këtë dunja po. Këtë dunja është një lidhje. S'mun me ndohet edhe imaginohet jeta e njerëzve pa pare. Kështë Allah ka bo ligj, banën materiale. O një lidhje e fort mes njerëzve për mu zhvillu jeta normale. Ashtu për mu zhvillu fëmiju në barkën e nënës vet, e ka një gëp që ushqehet. Po këtë dunja, I vindi që ka kur del për I barkët nënës, këfutet edhe hedhe gjuhet. Qështu ku mu gjuht dunja janë atë botë? Dhe s'ka kuptim, përveç aty në njerëzën që kanë shfrytzu, për me u forcu, me pregadit, për në botën tjetër. E lusë Allah në Zogjel në përmirëson gjendjen tonë, e lusë Allah në Zogjel në jep diturit të dobishme, në bën të paluhat shumë besimin tonë, kjo fej nuk ka dyshime. Mos mendoni se Islami mos kishte qenë një fej e fuqishme dhe një fej që Zoti e ka garantu dhe I ka jep fuqin e dijes dhe argumentet dhe Allah në Kur'an kur tregon thot me Kur'an duhet me I mujt njerëzit me triumfun atë aspektin e argumentet dhe provës nuk ish mujt me ball karshi dy feve që kanë qenë shumë të fuqishme, feja krishtere dhe feja hebreje, e mos lasëm edhe fejt e tjera dhe me qëndru gjithë këto shekuj dhe do të qëndron me garancin që ka jap Allah subhanahu wa taala, mirë po kjo nuk do të thotë që na nuk vazhdojmë të sprovohemi, a jem këtë fe apo jem në skajet e kësaj fes, a Zoti na ruaj në shtatë para vdekje me dal këtë. Allah na forcof gjithëve. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. E falenderojmë Allahun azza wa jall gjithë herë salavat dhe selam me dërgojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Vllazën xhamatli, kjo hutbë jonë edhe pse boll me tu mundu me ngushku, po zënohet pak. Mirë, po këto fjalë që u than janë vetëm parime. E nga një herë njerëzit kanë nevojë edhe më shumë për shembuj me marr, sesa edhe për parime, se shembujt shumë më shumë I parafrojnë gjonat. Mirë, po shkurt pa provim këtë dunjo, pa sprova, pa të qijan këtë dunjo, nuk ka jetë, nuk ka kuptim kjo jetë. Para me nda atje si mësove, si mësove, tonë me kaluë. Tonë me kalu. Punove, s'punove rogën atje me marë. As, mus më jutu, as mundjes, as kur gjafit, as... Qfar kuptimi ka? Nuk janë këto sene, nuk munen me u dallu gjonat, ku kish mujt me mri njerin nonën pozitive, po thëm, jo negative, me mri sot ku është, nëse se shkon sprova dhe sfida, kush? Mos me konë mendja njerit, kjo bën që njerët me garu në punë të mira dhe në gjona të mira, në gjona pozitive dhe dëbishme. Që nuk ka kuptim jetan këtë botë, pas prova, mirë po Allah në bëhë prej atyre që dalin fitimtarë prej sprovave dhe në bëhë prej atyre që adhurojnë Allah në Zogjel me dashuri dhe në gjitha aspektet e jetës e jo duke ngushtu kuptimin e adhurimit. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Muhammed kema sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammedin wa ala Muhammed kema barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.